Dërsa bota ecën përpara dhe koha kalon, disa modele autobuzësh dalin nga qarkullimi dhe zëvendësohen me modele më të reja, më të mëdha dhe më të mira të pajisura me fjalën e fundit të teknologjisë. Në këtë video do të ndiqni disa nga konceptet më të avancuar në botë autobuzëve. Për para se të filloj me videon, bëjni subscribe këtij kanali dhe klikoni në ikonën e ziles që të mos humbisni asnjë postim të ri. Ideja për një autobus të ngritur u konceptua nga dy arkitekt amerikan në vitin 1969, por vetëm në vitin 2010 Kina vendosi të merrte në dorë këtë projekt dhe të provonte të realizonte. Autobusi ngritur Transit ishte projektuar për të qenë autobusi së ardhmes. Siç tregon edhe emri, do të udhëtonte në një pistë mbi makina, duke kaluar trafikun dhe duke liruar një hapësirë të nevojshme në rrugët e mbushura me njerëz. Në vitin 2016, më në fund u ndërtua një model në miniatur që tregonte se sa efikas do të ishte. Ai do të kalonte përgjatë një rrugë fikse dhe pjesa e hapësirës së pasagjerëve do të mbulonte dy kërsi trafiku ku i gjithë mjeti do të ishte rreth 4.5 metra i gjatë. Do të mundësoj gjithashtu përdorimi i linjave elektrike, të cilat do të ndihmonin arritjen e shpejtësisë maksimale prej 43 km në orë. Në teori, autobusi ngritur Transit do të ishte një ide e manitshme që do të akomodonte rreth 300 njerëz në të njëjtën kohë dhe do të merrte më pak hapësirë dhe do të funksiononte në thelb pa çlirime gazesh të dëmshme. Por rezultoi që ishte shumë e shtrejtë dhe shumë ambicioze si ide. Shumë njerëz madje thanë se teknologjia nuk e kishte arritur ende këtë nivel. Kështu që në vitin 2017 prototipi u hoq për një kohë të pacaktuar. Personat e lidhur me projektin madje u hetuan në ndyshimin e përdorimit të gabuar të investimeve. Një ditë teknologjia dhe parat do të jenë aty për ta bërë realitet këtë koncept të manitshëm futurist të autobusit. Kohët e fundit duket sikur gjithçka ka të bëjë me marketingun e hapësirës reklamuese dhe përmbajtjen e sponsorizuar që hyn fshehurazi në rrjetet tona sociale. Por projektuesi Todor Lovski vendosi ta qonte këtë koncept një hap më tej. Ky autobus jo vetëm që mund t'i çojë njerëzit shpejt nga njëri destinacion në tjetrin, por gjithashtu ofron një pamje mjaft të këndshme edhe për kalimtarët që e shohin nga jashtë. Kjo për shkak se gjithë pjesa e jashtme e autobusit është një ekran transparent LCD që do të thotë se autobusi është si një billboard gigant mbi rrota. Ndoshta ideja që qëndron pas kësaj është vetëm për të fituar disa parashtesë nga sponsorët dhe korporatat, por gjithashtu për të dhënë njerëzve diçka të re dhe emocionuese për t'u parë. Pjesa më e mirë është se udhëtarët në brendësi të këtij autobusi do të kenë pamje të plotë të qytetit ndërsa janë brenda, sepse LCD funksionon vetëm në njërën anë. Minusi vetëm është fakti se ky autobus nuk ka konceptin më miqësor me mjedisin, duke marr parasysh se sa energji i nevojitet LCD-s. Edhe pse ky projekt do akoma shumë kohë të vit në zbatim masivisht, disa qytete europiane janë interesuar për konceptin. Ky autobus i vogël i lezetshëm një ditë mund të jetë prezent në çdo qytet të madh në botë. Minibusi Navja Arma është një mjet i vogël transporti me hapësirë të mjaftueshme për të akomoduar vetëm 15 persona. Por ajo që e dallon atë nga të tjerët përveç madhësisë është sistemi autopilotimit, një teknologji e veçantë që lejon minibusin të lëvizë vetë. Ky koncept është më i avancuar i sistemeve të autopilotimit deri tani. Minibusi Arma është menduar kryesisht për të operuar në terrene të kompanive të ndryshme dhe lëviz mjaft ngadalë, rreth 24 km në orë. Pra nëse jeni duke punuar në një kampus të madh teknologjik, kjo mund të jetë mënyra juaj e vetme dhe ndoshta më e mira për të shkuar shpejt nga një takim në tjetrin. Transporti autopilot Evo përdor sistemet e tij të avancuara të drejtimit dhe zbulimit për të qenë në vëzhgim të njerëzve dhe minibusëve të tjerë Arma, dhe madje ka aftësinë për të mësuar dhe përshtatur me mjediset dhe kushtet e reja. Plus është elektrike, që do të thotë se nuk ka gjurm karboni dhe bateria këtij mjeti mund të përballojë deri në 9 orë punë. Umberto Guida ishte koordinatori i projektit europian Autobuzi së Ardhmes. Ai ishte lodhur duke parë të gjithë autobuzët jetërheqës dhe të ngathët që bllokonin rrugët e qytetit.
dhe pavarësisht se sa njerëz janë ende duke përdorur ato, duhet thënë se është metoda më pak efikase e transportit publik. Kështu që Umberto synoi ta ndryshonte këtë me autobusin Volvo e BSF, i cili fillimisht doli në rrugët e Gotëburgut të Suedisë. Ishte një sipërmarrje përbashkët me rreth 50 partner, por dukej se kishte funksionuar për mirë. Me sistemin e tij të ri dhe të përmirësuar të embarkimit, autobusi e BSF Volvo është në gjendje të shkurtojë kohën e ndalimit në çdo stacion të posaçëm. Mund të mos duket si një arritje madhe, por nëse ndonjëherë ju është dashur të mbështeteni tek autobusi për të shkuar në shkollë, punë ose edhe për të dalë për qef një ditë, atëherë dini se çdo sekond vlen. Askujt nuk i pëlqen të pres autobusin dhe koha duket se ngadalësohet kur has në probleme me trafikun. Pjesa e brendshme e autobusit Volvo ka gjithashtu sendilje të palosshme që kontrollohen nga shoferi. Ky autobus 18 metrësh mund të transportoj njerëz dhe ngarkesë si të ishte 14 metra i gjatë. Kështu që megjithëse mund të mos duket si një makinë që na qen përpara në kohë, autobusi Volvo është padyshim autobusi i së ardhmes. Teknikisht nuk është një autobus, por ky automjet i shërben shumë të njëjtit qëllim. Është i madh i gjatë dhe plot me ngarkesa të çmuara dhe po përshkron rrugët kryesore të qytetit, duke shmangur trafikun dhe duke marrë të gjithë dhe gjithçka në bord. Deri në vitin 2005, Walmart kishte një nga flotat më të mëdha private të kamionëve në Shtetet e Bashkuara dhe ata morën një angazhim për të dyfishuar efikasitetin e flotës deri në vitin 2015. Dhe kështu në vitin 2014 ata shpalosën përvojën e tyre të avancuar të automjeteve në botë me shfaqjen e kamionëve në Amerikë. Automjetet e Walmart janë një kombinim i rimorkës me traktor të krijuar në aerodinamik dhe turbinë të avancuar që zgjeron një gamë hibride. Komponentet ndihmës elektrik dhe sistemet moderne të kontrollit janë krijuar të gjitha duke patur parasysh qëndrueshmërinë. Dizajni i jashtëm duket tepër i hijshëm, ndryshe nga çdo gjë që kemi parë deri tani dhe me një formë që duket sikur mund të presë edhe xhamin. Kur ky automjet i avancuar elektrik arrin në zonat e mbipopulluara urbane, ai funksionon tërësisht me bateri derisa të arrijë kapacitetin rreth 50%. Prandaj ai funksionon në një modalitet hibrid elektrik. Dhe ndërsa ky koncept futuristik i automjeteve është bërë tashmë realitet, dihet se çfarë ka rezervuar konglomerati në vitet në vijim. Në botën e autobusëve, Iveco është një emër mjaft popullor. Ata ofrojnë shërbimin e tyre për qytetet anëmbank globit dhe normalisht që do të ishte patjetër pjesë e kësaj liste. Ata kanë punuar në një koncept të ri autobuzi nën projektin Y11 për të cilë produktin e tyre autonom ekomiqësor të këshumica e qyteteve. Partneri tyre më i madh është EasyWay, kompania franceze që tashmë ka një përvojë me automjetet elektrike dhe vetë drejtuese. Iveco shpresonte të nxjerrte në treg prototipin e parë deri në vitin 2021. Autobusi do të jetë rreth 12 metra i gjatë, mund të transportoj deri në 100 pasagjerë dhe të arrijë një shpejtësi maksimale prej 40 km në orë. Autobusi i këtij projekti do të jetë në gjendje të ekzekutojë operacione autonome të nivelit 4 në kushte reale. Plani është që autobusi vetë drejtues të fillojë të shfaqet në zonat më rurale dhe me kalimin e kohës ai do të jetë gati për të përshkruar rrugët kryesore të qytetit dhe për të përballur fluksin e trafikut. Të gjithë pa shofer dhe pa çliruar gazet të dëmshme në ambient. Nëse Mercedes-Benz mund të bëjë një autobus, atëherë patjetër edhe kompania Audi mundet. Ky monolit dy artikular duket absolutisht i mrekullueshëm. Dizajni u bën nga e para dhe u publikua në vitin 2016, por juria ende nuk ka dhënë aprovimin për t'u hedhur në treg. Audi ka thënë se faktori kyç për autobusin e tyre të qytetit është komoditeti i pasagjerëve. Të gjithë e dinë se sa e keqe dhe e pakëndshme mund të jetë një udhëtim i gjatë me autobus, sidomos gjatë orëve të trafikut. Fatmirësisht Audi po kërkon ta korrigjoj këtë. Dizajni i këtij automjeti është tetë i këndshëm dhe njerëzit do të kenë edhe më tepër komoditet. Tashmë atyre nuk do të duhet të fërkojnë supet me pasagjerët e tjerë që ndodhen në autobus. Pjesa e brendshme thuhet se është modeluar me plastik dhe metal për t'ju përmbajtur temës, kurse dorezat dhe mbajtëse do të jenë të pajisura me butona që pasagjerët të komandojnë ndalesat sipas destinacioneve të tyre.
Dyshemeja do të jetë veshur me ngjyra dhe do të ndahet në zona për të moshuarit dhe personat me aftësi të kufizuara. Zonat të tjera do të jenë për qëndrim në këmbë dhe për ata që duan të ulen. Zonat e tjera do të jenë për personat që duan të lëvizin pak më shumë. Koncepti autobuzit të qytetit Audi vjen gjithashtu me një tavan gjami dhe korniza anësore për t'i dhënë të gjithëve një pamje të këndshme dhe shoferi do të ketë edhe një panel kontrolli me ekran me prekje. Audi ka ardhur me një ide të mrekullueshme për të mbajtur nivelin e qetësisë dhe rendit brenda autobuzit të tyre të qytetit. Pjesa tjetër varet nga pasagjerët. Ky koncept për këtë autobus të vogël të mrekullueshëm u zbulua nga kompania në vitin 2019 dhe ata padyshim kishin në mendje të ardhmen kur paraqitën këtë. Olli 2.0 ishte një mjet i vogël autonom i printuar në 3D. Është vetëm një kapak drejtkëndor me disa fener shumë të gjerë të vendosur në pjesën e poshtme. Dritaret e mëdha janë të vendosura në kornizën e rrumbullakosur, duke i dhënë autobusit një fytyrë serioze të lezetshme që ju lutet të futeni brenda dhe të shkoni për një udhëtim. Ky autobus është ndërtuar me autonomi të nivelit 4 dhe duke parë se është elektrik, mund të thuhet se mund të udhëtojë deri në 160 km vetëm me një karikim me një shpejtësi maksimale prej 40 km në orë, gjë që nuk është as pak e keqe për një automjet të tillë. Pamja është shumë e bukur edhe kur futesh brenda, sepse ky autobus vjen i pajisur me një ekran me prekje që mund të personalizohet për klientin. LG është pronari krenar i këtij autobusi dhe ata tashmë kanë bërë përpara dhe kanë krijuar përmbajtje mediatike të personalizuar për modelin e tyre. Klientët madje mund të shtojnë detaje nëse vërtet dëshirojnë. Duket sikur ky autobus po largohet ngadalë nga të qenit një autobus dhe po bëhet më shumë një videoloj me rrota. Automjeti tjetër në listën tonë është transportuesi i së ardhmes. Quhet Next dhe është një koncept interesant autobuzi që ka potencialin që një ditë të manisë botën. Ky është një mjet elektrik modular që shërben për funksione të ndryshme të cilat do t'i shihni përgjatë videos. Next funksionon si një mjet udhëtimi, një taksi, një makinë personale për distanca të shkurtra dhe natyrisht si një autobuz publik. Por ndoshta aspekti më interesant dhe më i dukshëm i këtij autobuzi të së ardhmes është pamja e tij. Është si një kub i vogël i bardhë me xhama të lyer, duke u dhënë pasagjerëve brenda sasinë perfekte të privatësisë për udhëtimin e tyre të përditshëm. Gjithashtu u jep atyre një pamje të bukur të qytetit ndërsa udhëtojnë. Por Next bazohet në atë që quhet ndërlidhje, çdo nyje mund të ngjitet ose shkëputet me një tjetër në çdo moment. Kështu që Next mund të shëndërohet lehtësisht në një autobus më të madh ose të funksionojë si një shërbim i thjeshtë por efikas i transportit për kompanitë private. Çuditërisht ka disa nga këto module të gatshme tashmë, të cilat njerëzit mund t'i përdorin në Itali dhe në Emiratet e Bashkuara Arabe. Ç'është më e rëndësishme, ato janë më miqësorë me mjedisin dhe nuk lëshojnë gaze të dëmshme. Cili nga këta autobuzi ju pëlqeu më së shumti? Na tregoni në komente.